I nderuar kryeminister, i nderuar kabinet qeveritar, të dashur koleg deputet, qytetar të Republikës Kosovës. Deri sot kjo qeveri dështon të mbrojë interesat e qytetarëve në përgjithësi dhe integritetin personal e profesional të mësimdhënësve në veçanti, e njëjta vazhdon që me punën e saj të prodhojë skandale e të abuzojë me jetën dhe punën e qytetarëve të këtij vendi. Në këtë kuptim, fjala është për konkursin e datës 27 prill të vitit 2023, të cilin e ka publikuar Ministria Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Brendshme për pozitën, po citoj specialist i arsimit, apo më mirë të them, inspektor i arsimit, për 20 pozita në qytete të ndryshme të Republikës o Kosovës. Ky konkurs i publikuar dhe shpallur nga këto dy ministri është pasuar me një varg shkeljesh flagrante të ligjit me numër 06L046 për Inspektoratin e Arsimit në Republikën e Kosovës. Si pas këti ligji, respektivisht nenit 9 të personelit të Inspektoratit e Arsimit, shprehimisht përcaktohen se cilat janë kriteret që duhet të përmbushin apo plëtsojnë kandidatët për pozitën e Inspektorit e Arsimit, ku përveç tjera shkërkohet që të njëjti të kenë së paku titull master ose 300 kredi dhe të kenë të paktën 5 vite eksperiencë pune në arsim. Ndërsa, në konkursin të cilin e ka publikuar Ministria Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dhe Ministria Punëve të Brendshme në kuadrë të kushteve dhe kriterieve të përgjithshme për pozitën e njëjtë, pra inspektori i arsimit, ndër të tjera është kërkuar që kandidatët të kenë diplomë të arsimit të lartë së paku 3 vite, po citoj 180 kredi 3 vite, ndërsa ligji thot 300 kredi dhe titull master. Dhe të kenë së paku 2 vite përvojë pune në fushën e arsimit. Do me thonë, ligji kërkon së paku 5 vite pune, konkursi kërkon së paku 2 vite pune. Po e ritheksoj se ky konkurs është publikuar në kundërshtim e ligjën në fuqi të Inspektoratit e Arsimit të Kosovës dhe si tillë duhet të anulohet. Të dashur koleg deputet, përderisa për një kandidat mësimdhënës kërkohet që të ketë së paku diplom të titullit master dhe përvojë të konsiderueshme në fushën e arsimit, siç shihet për pozitën e inspektorit të arsimit, detyrë e të cilit përveç tjera është edhe inspektimi i punës së mësimdhënësve në Kosovë, jo vetëm që nuk kërkohen të njëjtat kritere, por kërkohen kritere më të ulta e më të lehta në kuptim të kualifikimit profesional dhe përvojës së punës. Dhe kjo është e paligjshme, e palogjikshme, e mbi të gjitha edhe e turpshme. Sepse si është e mundur që një inspektor i arsimit me përvojë 2 vite pune të kryejë një inspektim të drejtë, të mirëfillt e profesional ndaj punës së një mësimdhënësi i cili ka përvojë pune 30 vjeçare në arsim me mësimdhënje. Për më tepër, cili do të ishte kredibiliteti i një inspektori të tillë të arsimit përballë një mësimdhënësi me kaq përvojë të lartë pune në rastin e inspektimit të punës së këtij të fundit? Kjo nuk mund të quhet ndryshe përveç se abuzim me punën dhe dinitetin e një mësimdhënësi. Prandaj kërkoj që MASHT dhe MPB konkurset e shpallura për të... Ja shtoni kohën e fjalës deputetes. Prandaj kërkoj që MASHT dhe MPB konkurset e shpallura për këto 20 pozitat i anuloj, me qenë se janë shpallur në kundërshtim me legislacionin në fuqi, se dhe të ndalojnë dhe me ndërmarin e veprimeve të tila dhe punësimin e militantve në politikë, të cilët në rrethonat e rasit konkret, jo vetëm se nuk kanë kapur asnjëherë ditar në dorë, por edhe nuk kanë fare përvojë në fushën e arsimit. Po ashtu kërkoj nga Këshilli i Pavarur Mbikëqyrës i Shërbimit Civil të Kosovës që zyrtarisht të bëjë monitorimin e jashtëzakonshëm lidhur me këto konkurse, si dhe të konstatoj se të njëjtat janë shpallur në kundërshtim me ligjin për Inspektoratin e Arsimit në Republikën e Kosovës. Në të kundërtën, si deputete e këtij kuvendi, do të ndërmarr të gjitha veprimet e nevojshme dhe do të përdor të gjitha instrumentet juridike për të mbrojtur interesat dhe të drejtat e qytetarëve të Kosovës dhe profesionistëve të fushës. Faleminderit. Fjalën ja japim deputetes time